Tic-tac, përshëndetje të gjithëve, nga unë Francesca Rustem, kjo është intervista ime 60 sekonda për Prive. Andiqne. Mendimi i parë me të cilin zgjohesh kryesisht çdo mëngjes. Vetëm falenderoj Zotin për shëndetin dhe të mirat që më ka dhënë mua. Fjala më e shpesh që thua. Seriozisht e ke ti? Misi më i bukur shqiptar. Valbona Sedimllare. Po ti vetë mis, kur? Ndoshta sot, ndoshta nesër. Arsyeja më e fortë për cilën një ndar nga i dashuri. Tradhia. Po si tradhohet Francesca? Nuk e di. Ku ka mujt me pa dorën tënde, se më duket kështu pak e njohur. Në ekran. Në ai foto se kam pa? Ndoshta po, ndoshta jo. Mos të fotot e butrin timerit? Pyetje me spec, kjo. Raport yt me të? Raport njësër. Qka po të sjell ka shpesh në Kosovë? Misia, edhe më pëlqen si vend. Po djem të Kosovës a pëlqen? Djem të Kosovës më pëlqen. Sa para ke aktualisht në kulet? 200 euro. Për çfarë arsye do hyje në Big Brother VIP? Ndoshta për të njohur pak më shumë veten në një dimension tjetër. Mashkulli ëndrave tua, si është? Vajza dëgjoni. Mashkull me vetbesim edhe karakter. Shpreha jute më e keqe. Psikopat. Sot, single apo ndjidhje? Nuk i dihet. Hera e fundit kur ish shtirur një marrëdhënie seksuale, cilë në realisht nuk e ke shijuar? Nuk jam person i shtirur, në momentin që futem në një marrëdhënie, futem me gjitha me shpirt, kështu që... Dhe më thonë edhe kur se ke shiju, ja ke thonë troq. You failed.